Rritet fetare të javës së madhe të Bashkëve kanë vijuar me të premten e zezë, e njohur si e premtja e madhe e pësimit vuajtjeve e Krishtit. Besimtarët ortodoks umblodhën pas ditën e së premtes në kishën ortodokse Apostull Pavli dhe Shën Asti për të marrë pjesë në ceremoninë e udhës së kryqit, që njihet si lëvizja e epitafit të Krishtit. Ceremonia e shërbesës e epitafit dhe procesioni me këtë rast filloi nga kisha e Apostull Pavl dhe Shën Asti rreth orës 18. Ka qenë një kortezh me qindra besimtar që shoqëroi epitafin në atë që besimtarët ortodoks e quajnë Krishti në kryq. Marshimi i heshtur i la më pas vendin e rritit. Të shoqëruar në banda e qytetit, personat bën parakalimin tradicional në bulevardin kryesor të Durrësit. Edhe ky rit fetar që organizohet në mbrëmjen e të premtes së zezë shpreh dhimbjen e besimtarve për vdekjen e Jezu Krishtit në kryq. Pjesë e riteve fetare kanë qenë të pranishëm në kishë dhe kryetaria bashkisë Durrësit Emiriana Sako, prefekti Emiliano Jani e të tjerë.